Erbin, përshëndes, çfar tonë tipet e deri tanishme dhe çfar dihet për autorët e kësaj grabitje? Ju përshëndes, atër grupi hetimor i ngritur në qytetin e Kamzës për të zbardhur edhe grabitjen e argjendarisë që ndodhi ditën e djeshme duket se është ende larg kapjes së autorëve për shkak se ata kanë qenë të tre të maskuar, ndërkohë që një autor i katër është zbuluar se ka qenë edhe shofer në automjetin tip X6, të cilët e kanë përdorur autorët për t'u larguar. Ndërkohë nga hetimet të paktën sipas policisë janë rreth 500 kg, pra 500 gram florishi janë marrë në këtë argjendari në qytetin e Kamzës. Ndërkohë grupi hetimor ka shpresa për të zbardhur detaje dhe gjurmë të autorëve tek disa kuti që u kanë rënë edhe grabitësve në momentin që janë larguar. Në momentin e grabitjes pra e vetme ka qenë pra edhe pronarja e kësaj argjendarie, bëhet fjalë për Nazmi Seferin, 59 vjeç, si dhe ka qenë pra edhe bashortja e djalit të saj. Në këtë moment ajo ka pasur fillimisht edhe një përplasje me autorët për t'i mos i lejuar për të kryer këtë grabitje, por duke qenë se një prej tyre pra ka qenë i armatosur me një automatik, ajo është tërhequr dhe siç ka duket ka dashur që të mbrojë edhe bashortën e djalit së saj. Sipas grupit hetimor, e gjithë kjo ngjarje ka ndodhur në harkun kohor të 30 sekondave, pra ka qenë një veprim i tej shpejt pra i autorëve që kanë bërë këtë grabitje, kanë marrë florinë dhe më pas janë larguar në drejtim të zonës së Laknasit në qytetin e Kamzës. Erbin Leka, të falenderoj për gjithë raportimin e drejtë për drejtë.